Luiz Eli ende nuk ka folur për ëndrrën e tij më të madhe që shpeshherë e përmendte në Big Brother VIP Albania, që ishte hapja e një kopshti për çapaçulat. A vazhdon ende ai ta ketë prioritetin e tij këtë gjë, apo thjesht tashmë e ka harruar? Dhe duhet t'ja kujtojmë ne, sepse fama dhe aktivitetet që ai ka patur e kanë lënë atë shumë të angazhuar dhe nuk mund të ketë patur mundësi për të folur përgjatë për eksperiencat e tij, të cilat sigurisht mbeten tashmë në plan të dytë.